Egli tregon se çfarë i tha Gjesti pasi u fikën dritat. Egli Tako dhe Gjesti kanë darkuar së bashku ku dhe u sqaruan për të kaluarën e tyre brenda shtëpisë së Big Brother VIP Albania. Në një moment Egli po i tregonte Danjës për momentet përballë Gjestit dhe ajo zbuloi se për pak dritat ikën dhe në këtë rast banori i kërkoi asaj ta puthte. U fikën një moment dritat dhe ky më tha, hajde të të puth pak, se jam tu maru, citon Egli fjalët e Gjestit. Nga ana tjetër Gjesti kaherë ka treguar se nuk ndjen për Eglin dhe se për të ka vetëm tërheqje fizike. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.